Kandidatja e Partisë Demokratike për kryetare bashkie në qytetin e Durrësit, Grida Duma, ka hedhur votën e saj pranë qendrës së votimit numër 1476. Duma është shprehur se qytetarët dursak kanë arsye më tepër që të jenë prezente me votën e tyre në këtë ditë, pasi vetëm kështu ata do zgjidhin njeriu në Durrës që do drejtojë për 4 vite bashkinë e qytetit. Jam e bindur që qytetarët, banorët e bashkisë Durrësit këtë herë kanë shumë arsye për të marrë pjesë masivisht në zgjedhje. Në fakt është kontributi i tyre pak minuta për t'i dhënë qytetit 4 vite me punë, me bashkëqeverisje për ata, për veten e tyre dhe besoj që gjithçka do t'jetë mbar pas kësaj dite.